të dashur qytetarë të Republikës. 25 prill, ju e shpret me vot vullnetin për të zgjedhur përfaqësuesit tuaj në kuvendin e Shqipërisë. Në këto momente, është tepër e rëndësishme që ky proces të përmbyllet qetësisht dhe që çdo vot nga vermoshi në Konispol të numërohet dhe të administrohet sipas ligjit. Deri në shpalljen e rezultatit përfundimtar, partitë politike dhe përfaqësuesit e tyre duhet të dëshmojnë maturi dhe qetësi. Sfida ime madhore, sidomos këto dy vitet e fundit, ka qenë që sovrani të shpreh i lirë vullnetin e tij dhe që Shqipëria të rikthehet në shinat e kushtetutës, të parlamentarizmit dhe në normalitet politik. Edhe pse i vetëm, përballë të gjithë institucioneve të kapura, i arrita që 25 prilli të ishte një ditë e qetë, paqësore, pa skenadhune dhe me pjesëmarrjen tuaj masive për të ushtruar të drejtën e votës. Ndonse duke një sfidë e pamundur, jam i lumtur që 25 prilli mund të shërbejë demokracisë dhe stabilitetit të vendit. Tani është koha për të përmbyllur me qetësi dhe në respekt të ligjit procesin zgjedhor dhe më pas të gjithë të reflektojnë deri në shtator, kur krijohen institucionet e reja që mbrojnë nga vota e 25 prillit.